Islami nëpërmjet haditheve 7. Trashëgimia dhe testamenti i të dërguarit të Allahut, paqja qoftë mbi të. Pa dyshim se për muslimanët burimi i diturisë është Kurani Fisnik. Një dit, Abdullah ibn Ebu Eufa është pyetur se a ka lënë testament i dërguari i Allahut dhe është përgjigjur se jo. Pas kësaj është pyetur se si është e mundur që njerëzit pas tij të jenë të obliguar të lënë testament dhe i janë urdhëruar për sadaka? Ai vuri në dukje këto fakte. I dërguari i Allahut ka lënë testament si udhëheqës, librin e Allahut. Në haxhin e lëmtumirës, i dërguari i Allahut ashabëve të vet në hutben i kishte këshilluar duke thënë: "Juve ju kam lënë diçka që nëse lidheni pas tij, asnjëherë nuk do të devijoni, librin e Allahut." Zeid ibn Erkam Irfen. Një dit i dërguari i Allahut në vendin e quetur Hum, i cili ishte ndërmjet Mekës dhe Medinës, u qua në këmbë që të na këshilloj. Pasi e falenderoj Allahun, mbajti një ligjerat dhe në përkujtoj disa pika duke thënë: "Kini kujdes o njerës, edhe unë jam një njeri. Jam i dërguar i Allahut, edhe mua do të më vi me leku i vdekjes, dhe koha e përgjigjesime ndaj kësaj ftese është shumë afër. Unë juve do t'ju lë dy pesha të rënda," the kalen. Njëra prej tyre është libri i Allahut, në të cilin ka shpëtim dhe dritë. Merreni librin e Allahut edhe punoni si pasaj dhe lidhuni ngushtë me të. Me këto fjalë, i udhëzoj shokët e vetë të libri i Allahut. Më pas vazhdoj duke thënë: "E dyta është ehli bejti im, të afërmi të familjes shtëpisë ime. Për familjen time, unë do t'ju përkujtoj Allahut. Për familjen time, unë do t'ju përkujtoj Allahut. Për familjen time, unë do t'ju përkujtoj Allahut." Në këtë transmetim, i dërguari i Allahut flet për dy porosi që ka lënë, pasi dhe urdhëron që të marrim librin e Allahut dhe të mbështetemi tek ai, si dhe ka përmendur 3 herë familjen e tij. Kjo këshill është thënë pas haxhit të lëmtumirës. Sipas të dhënave që na jep Kurani famlart për të dërguarin e Allahut, Ehli Bejt ishin bashkëshortet e të dërguarit të Allahut dhe pas tij, sipas urdhrit kuranor, ishte endaluar martesa me to. Ky paralajmërim nga ana e të dërguarit të Allahut ishte shumë i kuptimt dhe i domosdoshëm. Së pari synonte t'i përkujtonte që të mos largohen nga dispozitat e Allahut lartmadhruar. Së dyti, i dërguari i Allahut u rekomandoi ashabëve që të sillen mirë me anëtarët e familjes tij. Me fjalë të tjera u la testament që të sillen mirë me ta. Nuk ka dyshim se me fjalën Ehli Bejt nënkuptojmë fillimisht fëmijët dhe nipët e tij, që janë shkalla e parë të afërmve. Madje sipas disa sahabëve të tij, Ehli Bejt është një term që përfshin të gjithë muslimanët. Gjatë historisë, jeta e të gjithë pejgamberëve ka kaluar duke thirrur në rrugë të drejtë, duke u rekomanduar njerëzve mirësinë dhe vlerat pozitive. Ibrahimi dhe Jakubi, bivet vetë, u thoshin: "O bijtë mi, pa dyshim se Allahu për ju ka zgjedhur fenë e vërtet, prandaj mos vdisni ndryshe vetëm duke qenë musliman e të nënshtruar ndaj atij." Jakubi edhe në shtrat të vdekjes i mendon të bijtë vetë dhe thosht: "Pas meje kuj do t'i përkuleni, kuj do t'i bëni i badet?" Përgjigje e bijve ti ishte: "Ne do të adhurojmë Zotin tëndë, që është edhe Zoti jetërve të tu, Ibrahimit, Ismailit dhe Isakut, një Zot vetëm, ne ati në nështrojme." Me këtë trashëgimi që u kishte lënë fëmijëve të vetë, jeton të në paqë. I dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, jetën e vetë ja kishte kushtuar thirjes për të mirë. Tashmë feja ishte kompletuar. Të afërmit e tij e kishin kuptuar se shenjat e largimit të tij prej kësaj bote kishin filluar të shfaqeshin. Ashtu si çdo shpirt që do ta shijonte vdekjen, ashtu edhe të dërguarit të Allahut ishte afruar ajo ditë dhe këshillat e të dërguarit të Allahut kishin filluar të kuptoheshin si testament. Një ditë pasi fali namazin e sabahut, ju kthye shokëve të tij që i donte pamas dhe u mbajti një fjalim me të cilin
i preku në zemër. Njeri prej e sapëve ti, duke mos patur durim, e kishte pyetur. O i dërguar i Allahut, si kur në mbajte një fjellim të lamtumirët, qëfar do të në kishe porositu? I dërguar i Allahut, i porositi duke thënë. Unë do t'ju kishe porositur që çdo herë të jeni të vetëdijshëm për përgjegjësinë që keni ndaj Allahut. Edhe në qoftë se ju udhëheq një rob prej Etiopie, përsëri të jeni të dëgjueshëm dhe ta respektoni atë. Ata që do të jetojnë pas meje do të ballafaqohen me shumë mosmarrveshje. Për këtë shkak, ju do t'i bashkangjiteni udhëheqësve që janë në rrugën e drejtë dhe që janë me sunetin tim. Pas tyre lidhuni aq mirë si kur të kapni me dhëmë diçka. Ruajuni nga gjerat që do të shpiken më pas, sepse sendet e shpikura që do të dalin janë bidate. Pas vdekjes së të dërguarit Allahut, paqja qoftë mbi të, atë e shqetësonin mosmarrveshjet që mund të ndodhnin për pasuritë e kësaj bote, pas vdekjes së të dërguarit Allahut, paqja qoftë mbi të. Atë e shqetësonin mosmarrveshjet që mund të ndodhnin për pasuritë e kësaj bote dhe mirëqenia, se sa i dhujtaria. Ukbe ibn Amiri shprehet se e ka parë për së fundit herë të dërguarin Allahut një ditë kur u afali namazin, sikur po falte namazin e xhenazës së shehidëve të Uhudit, dhe më pas hipi në minber dhe i këshilloi si të ishte lamtumira e tij, duke thënë: "Unë nuk e ufer do të shkoj para jush. Gjersia e ti është sikur e Ileja dhe Gjuhfeja. Unë pas meje nuk friksohem se do të shkoni një dhujtëri, por friksohem se do të bëni konkurencë për mirësitë e kësaj bote dhe me këtë do të luftoni mes jush dhe do të shkatërohen. Mosmarrveshjet që do të shfaqeshin pas ti, mendonte se do të i kaloheshin vetëm me lidhjen e ngushtë ndërmjet muslimanëve. Për këtë arsye, nuk duhet të përhapej mes tyre gënjeshtra dhe betimi i kotë apo dëshmia e rrejshme, por ajo që i dërguari i Allahut mësoi sahabëve vetë. I dërguari i Allahut i këshillonte dhe u përkujtonte që shembulli i tij të vazhdonte gjenerat pas gjenerate, duke mos e prishur unitetin dhe solidaritetin mes tyre. Në këto momente të rënda që të mos ndodhin tronditje që do ta shkatërrojnë shoqërinë, kërkohet që të përmbushen përgjegjësitë e nevojshme. Mendimet që janë në kundërshtim me Islamin nuk duhet të merren parasysh, por duhet vazhduar rruga e tij dhe shokëve të tij. Më me rëndësi ishte theksimi i pastërtisë së imanit nga të gjitha llojet e pasioneve që mund të depërtojnë në zemër. Rol të veçantë këtu ka takvaja, devotshmëria. I dërguari i mëshirës në raste të ndryshme u kishte dhënë rekomandime të ndryshme dhe të veçanta disa shokëve të vet. Një ditë djali të xhaxhait të tij, Ibn Abbasit, me të cilin udhëtonte në të njëjtën deve, i mësoi disa fjalë që nuk do t'i harronte kurrë. O djalosh, do të mësoj disa gjëra. Bëhu i ndërgjegjshëm ndaj Allahut që dhe ai të jetë i kujdesshëm ndaj tej. Bëhu i kujdesshëm ndaj Allahut që të jetë çdo herë me ty. Kur do të kërkosh diçka, kërko prej Allahut. Kur do të duhet ndonjë ndihmë, kërko ndihmë nga Allahu. Dije mirë se nëse të gjithë njerëzit të mblidhen që të ndihmojnë, askush nuk mund të jetë ndihmëtar veç atij që Allahu ka caktuar. Përveç kësaj, nëse mblidhen të gjithë njerëzit që të dëmtojnë ty, askush nuk mund të dëmtojë përveç atij që ka caktuar Allahu. Në këtë aspekt, të gjithë lapsat janë ngritur. Nuk shkruajnë dhe shkrimet mbi fletë janë tharë, nuk ndryshohen. Lidhjet e këtilla ndërmjet Allahut dhe robit ndikojnë në formimin e vetëdijesimit të robërisë dhe ibadetit. Kjo lidhje, ibadeti ndërmjet Allahut dhe robit, e pjek ndërgjegjen njerëzore. Njeriu është nevojtar për këtë bashkim, prandaj për të arritur të krijuesi i vet, duhet ta përmend shumë atë. Edhe në momentet e vdekjes, i dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, nuk e ndali këshillimin për vazhdimin e namazit dhe respektin ndaj robërve e robreshave të luftës. I dërguari i Allahut në hutben e lamtumirës
i këshilloj shokët e vetë me këshilla shumë domethënëse dhe të urta që të kuptojnë këto gjëra shumë të rëndësishme. O ju njerëz, betohem në Zotin se nuk dije do të takohem me ju pas kësaj dite. Me mire besimtar pritnin me padurim çdo fjalë të dërguarit Allahut. Atë ditë, i dërguari i Allahut u drejtoi me këto mesazhe universale që do të vazhdonin deri në ditën e gjykimit. Pasi e falenderoi Allahun, fjalimin e filloi me fjalët: vërtet gjaku juaj, nderi juaj dhe pasuria juaj janë të shenjta për ju deri sa të takoheni me krijuesin tuaj, ashtu siç është e shenjtë kjo ditë në këtë muaj dhe në këtë vend. Kini parasysh, çdo gjunaqtar do të dënohet vetë personalisht, ashtu si asnjë prind nuk do të dënohet për ndonjë krim të djalit të vet, po ashtu edhe asnjë fëmijë nuk do të dënohet për krimin e prindërve të tij. Kini kujdes. Muslimanët janë vëllezër. Palejen e vëllait musliman nuk bëhet asesi halal pasuria e tij. Të gjitha fajdet e ignorancës janë anulluar. Friksohuni nga Allahu për të drejtat e grave tuaja, sepse i keni marrë si amanet për t'i ruajtur, dhe duke përmendur emrin e Allahut, keni vënë nikah. Jeni kurorzuar me to, dhe i keni bërë halal për vetën tuaj. I dërguari i Allahut, paqja e qofë mbi të, nuk i jepte as pak vlerë pasurisë dhe pronës së kësaj bote kalimtare. A i jeton të një jetë modeste dhe pas vdekjes nuk la as një testament material. Tërë njerëzimit i la si testament, Kuranin fisnik dhe moralin e vetë, që ishte një Kuran që ecte, dhe deklaratat e ti pejgamberike që kanë ndryquar rrugët e popullit. Këshillat e ti për dituri, mirësjellje, moral, dashuri, mëshirë janë një trashëgimi e pashoqe për të dyja botët për mbar njerëzimin.